Pas largimit nga detyrat e 88 efektivave të policisë rrugore në komisariatin e kryeqytetit, ku 77 policë e 11 oficerë u gjetën me shkelje, kryqëzimet e Tiranës prej 2 ditësh drejtohen nga policë të rinj. Në kryqëzimet e kryeqytetit janë në shërbim efektiv të policisë rrugore me një performancë tjetër. Ato janë zgjedhur nga Ministria e Brendshme në bazë 4 kritereve: arsimi i lartë, diversiteti në gjini, performanca estetika, por si dhe aftësitë profesionale. Siç mund ta shikoni, ndodhemi në kryqëzimin e Laprakës, një kryqëzim me trafik të rënduar, por polici rrugor është munduar t'i shërbejë qytetarëve, t'i këshilloj, ndihmoj të moshuarit kur kalojnë vijat e bardha, por dhe t'administrojë trafikun. Qytetarët shprehen të kënaqur, kanë dhe një vlerësim për ta. Vlerësoni policë të rinë kryqëzime? Gjithnjë me kulturë. Policë të rinë kanë më kulturë. Kjo është gjë shumë e mirë. Ju keni pasur vetë raporte si shofer me policë të ekzistues? Sigurisht. Raportet mira. Në përgjithësi. Po si ka qenë sjellja atyre? Në përgjithësi e mirë. Keni pasur probleme të një gjobe abuzive, të një sjellje jo? Në përgjithësi jo. Jo. Kur kam qenë gabimi, fjala ka qenë mos i rregull. Kryesoria është që kanë hequr, domethënë, këtë opsionin që policat e vitër ka qenë obez. Kjo është gjë shumë e rëndësishme, se të që ti jo estetike është performanca në punë, duhet të jesh në formë fizike i mjaftueshëm për të përballuar 8 orë punë në natyrë. Sapo shkelet një nga rregullat e çarkullimit rrugor dhe përkombësor. Ngelen, po ngelen moment, ngelen mas mohat as është gjatas. Po ishte e kuqe, mund të rrezikosh jetën. Po ishte, po ta hyjmë një shilum, ngjë hap kuqe moment. Kisha çfarë më bë. E pa semaforin? Jo, se pa si isha me kalim, makinat ishë ndalume, më bëke motorri, ngella mes. Kërë që ishte gabim. Në regu? Do të përseritët? I në asë njëherë mu. Ndërsa burime, por a një report nga Ministria Brendshme konfirmuan se brenda pak kohësh do të ndërhyet në të gjitha komisariatet rrugore të drejtorive të policisë në qarqin.